Aber das ist schon kein Puno. Heute. Das ist kalt sein. Heute. Und kann schon die Tour noch nicht treten. Statt auf die Tour. Stoff die Mathe kommen. Ja, die Tour, ich merke es. Die Tour, ja, der hat den Ding in Bura. Anton Cee, da wollen wir schon gut, wenn wir beide tun erst. Chai wach. Kum, ich sage, erst mit beide Teigen. Ja, kurz kum, und Kopi packt Temperatur, die haben wir, meine, nach 100 Tilen. Tschüss, ja, 39,2. 39,2. Der Klem, ja, du mehr. Nein, se, un kalja i pak, e ta një herë Bajrami. Po, Bajrami vogël? Ja, Bajrami madhë, po. Po, po se... E herë nota Bajrami, të edhe shala kote më atë, me fshije, me lojë, kështë, më bu kote. E edhe, nona i kryti pun të na, e ka posë shu që ato Sadin, nona në kësajnë, se kërë Sadis, gruje Fadilit, Sadia. E edhe, shkën mi pahëdin, kërë, po, këta e këshën pas halakote dhe zilturën, se... A di me lonë puna Bajrami, shtu pak. E dhe shkën nona mi një muta, ne. E nona jonë, si nona jonë të edhin. Ne edhe ty një muta, je këni posë gjelturin me plenë. A për të i tujë? E jo, s'pu pëjtojt, e vogël jem kërë në 7-8 muaj. Po, në në mujë që e këmë pu, ama me pu, me plenë e këni posë. E nona jonë e ka rru plinë në në shuta, ne. E dhe morën me dhe cigare, s'po buf, kallë dhe gjelturin, apës. Ti e patë kallë leshin e durve, nona. Te këta e patë kallë, E tash dhe qyshe nishë, atin një farë burëgjë, atin si duhet mja o këthuj, që ku me hek dhe, që e ku më gjithë këto, për shqyrë që të gjithë, a në ty, atin edhe më tash gjithë, ku me të najtë në Instagram, atin për du me thonë, se me në gjithë ku më gjithë mja bufëllë. A, dhe me thonë, të tërë në altë e dytës, dhe me njështë të treta që që aman me. A, në veç kë kur të kjo është mirë është kjo, se me memorien e kohë të freskat. Ja, me memoria budallës është me majtë me në një vjena që budallu, në konë filozofenë. Po të pengën të që të pengën e hjekëm? Kënë. Që në ullën, apë të ta hjekë? Ja, ja. Po të hjekë jo, ne kom gjinë, ne kom në dresët. Jo, ne kom në dresët, po vlakëm nësë. A, po i më. Shuja të vinjarë, shuja. Në më bëgjë, të thua 92-tës. 3-tës. 93-tës. Po. 1.24, që t'ja minusin të arso, 31-32. 31-32. 31-32. Stupane. Po. Qysha 31, t'ash gjelëtore au kallë, sa ka mujta e gjelëtore më konë, Vlerë sojnë konë gjelëturët 1.000 markë. Po, ama adinë sojnë konë 1.000 markë atërë? 3.000 markë, 3.000 euro të codi, që maksimumë, 3.250. Ja, ja. Bëqë të ashtë i këshyrë në kia me onë, e normalti. A, dhe gjak e kemë, bëqë atërë? Jo, bëse se kemë gjak, se kur gjo se kemë. Që shëko emnin? Nuk ja di. Që nuk ta din asë emnin? Shenal, shenal. Shuj, vinja. A, onë nërë më ka Hitë s'ka nevoj. Ja, më në është taj pëlqen, ngu.